Ish-ministri I Shëndetësisë Ilir Beqaj ka zbardhur detaje rreth dëshmisë dhënë këtë të premte në SPAK. Ai tha për mediat se është paraqitur në cilësinë e personit nën hetim për çështjen e sterilizimit. Atëherë edhe sot u paraqita në SPAK në cilësinë e personit nën hetim për çështjen e sterilizimit. U mora në pyetje nga hetuesi, unë ju e dini kam qenë në dispozicion të gjithë veprimeve hetimore dhe du të vazhdoj të jem. Sot vazhdua me pyetjet për çështjen e sterilizimit, përsëri sot diskutuam edhe për gazin dhe për aneksin 8, ma dje për aneksin 8 në një pjesë shumë të plotë, sepse si që e dini lidhet me këtë çështje dhe konkretisht aneksi 8 është pjesë e dokumentet dhe standarte të tenderit të sterilizimit, e listës investimeve që duhet bëjnë operatorët, që pasaj është bërë pjesë e ofertës edhe mëtej e kontratës. I pyetur nga gazetarët, sepse vjen në SPAK me makinën e Ermal Kurtulajt, i cili po hetohet për abuzimin e fondeve në SPAK, tha se ai nuk ka patent. Siç edhe mund ta shihni, edhe sot kam ardhur me ndihmën e avokatit, me automjetin e famshëm luksos Tuareg, i cili është i parkuar aty.